Në dy qendrat e vaksinimit në Gjirokastër edhe gjatë muajit shtator janë paraqitur qytetarë për të marrë dozat e vaksinës anti-Covid, tashmë I vetmi instrument mbrojtës nga virusi që ka pushtuar botën. Sot bëra dozën e dytë. Cilën vaksin? Pfizer-in. Jam shumë I kënaqur me parën. S'pata asnjë shqetësim dhe shpresoj mos kem asnjë shqetësim në e dytë. Mendoni se vaksinimi është I domosdoshëm në këtë shumë moment? Domosdoshëm. Shumë e domosdoshëm. Në familjen tuaj jeni vaksinuar? Të gjithë. Edhe fëmijë? Po. Këtë dozë bërët sot vaksinës? Vaksin kinezin. Po, bërët dozën e para apo të dytë? Të dytë. Ju përse e keni neglizhuar deri tani mund ta kishit bërë apo jo? E, tani më udhënë, kështë të më udhënë. Tani e menduam, kishim punë udhënë edhe. Griselda Zeko, një prej infermiereve në qendrën e vaksinimit, në ambulancën e lagjes 18 shtatori, bëndë ditur se janë paraqitur kryesisht kategori që tashmë I detyron Komiteti Teknik I Ekspertve për të vaksinuar. Këtu është qendra e vaksinimit, këtë muaj kemi një shtim, me që është dhe një muaj I hapur I vaksinimit, kemi një shtim të vaksinimit, sidomos nga ana e arsimtarve, po thuaj se të gjithë janë vaksinuar, dhe një pjesë janë vaksinuar me të dyja dozat, një pjesë me një dozë. Kemi dhe një rritje nga mosha 18, që janë sidomos studentët që do hynë për herë të parë në universitet. Një tjetër kemi dhe administrata, po thuaj se dhe një shtim të saj, po thuaj se ka ardhur, dhe personeli bluzave të bardha që nuk ka ardhur, nuk ka kryer vaksinimet për arsye të probleme shëndetësore, kapur me COVID-19, kanë arritur, janë vaksinuar këtë muaj. Gjirokastra renditet në qytetet me vaksinimin më të lartë. Burime nga Agjencia Vendore e Kujdesit Shëndetësor bëjnë të ditur se që prej fillimit të këtij procesi janë aplikuar 30.400 doza vaksinash, ndërsa janë pajisur tashmë me pasaport mbi 15.000 banorë.